Unë jam Kaltrina Zeka, jam ambasadore e javës evropiane të sportit nga Kosova. Aktivitetet sportive janë shumë të nevojshme për të gjitha moshat. Posaçërisht ato janë shumë të nevojshme për fëmijët dhe të rinjët, sepse ato stimulojnë rritjen dhe në zhvillimin fizik të fëmijëve. Unë ju kisha sugjeru prindërve që të inkurajojnë fëmijët e tyre që të mirën më shumë me sport dhe me aktivitetet e ndryshme sportive, me lojat të ndryshme. Të qenurit të interesuar në aktivitetet sportive, na bënd të mësojmë se si të merimi me situatat e vështira në jetë. Dhe na bënd që trupi jonë të pushoj dhe të mendoj pa tension. Po ashtu ajo zhvillon zakonin e të punuarit në grup, duke zhvilluar ndjenjen e miqësisë me disa antarëve të grupit ose një ekipe. Të gjitha ta që janë të përfshirë në aktivitete fizike, kanë një zhvillim të mirë mendor dhe fizik. Unë jam karatiste, karateja ka shumë benefitet e mira për se cilin, dhe disa prej tyre janë stërvitja totale e trupit, përmirësimi i koordinimit dhe refleksave, përmirësimi i tonifikimit të muskujve, përmirësimi në forcës, qëndrueshmëris, fleksibilitetit, përmirësën edhe shkathësit. Ndërsa benefiti kryesor është që karateja të ofron shumë shoqëri, njoftohesh me shumë njerëz të ndryshëm, ajo është më kryesorja.